100 burra në fushën e betejës. Nga çdo 100 burra, 10 s'duhet të jenë fare aty. 80 janë thjesht objektiva e armikut. 9 janë ushtarë dhe jena falenderues për to, por njëri, ai është luftëtar. Herakliti. A je ti vetëm një tjetër në turmë? Apo po përgatitesh të bëhesh ai njëshi? Në I Am Power, çdo trajnim është një ftesë për t'u çliruar nga mediokriteti dhe për të aktivizuar luftëtarin brenda teje. Trajnimet mbahen dy herë në muaj. Na shkruaj në inbox për të rezervuar vendin tënd në trajnimin e radhës. Dhe bëhu më i fortë se kurrë.